480.000 nxënës janë ulur në bankat e shkollës për këtë vit mosimor. Prej tyre 32.000 do të nisin klasën e parë në krahasim me 27.000 që ishin një vit më parë. Nisja e shkollës në kryeqytet është shoqëruar me trafik të rënduar. Nxënësit e klasave të para kanë qenë më të emocionuarit me nisjen e rrugtimit të dijes, ndërsa nuk kanë munguar edhe lulet për mësuesit në ditën e parë të shkollës. Klasë parë. Ju pëlqen shkolla? Po. Çfarë dhurate i keni bërë mësueses? Lule. A ju pëlqen shkolla? Si e pritet? Shumë. Jeni emocionuar? Çfarë dhurate i keni bërë mësueses ditën e parë? Trëndafil. Por edhe këtë vit mësimor nuk kanë munguar problemet. Në disa shkolla vijon që mësimi të jetë me dy turne. Prindërit dhe gjyshërit ankohen se fëmijët e kanë të vështirë që të përshtaten me orarin. Pavarësisht vështirësive, edhe ata e kanë gjetur kohën për t'i shoqëruar në ditën e parë të shkollës. Po për fat keq, mbesa e kanë pas ditë më 12 e gjysëm. Dhe duhet gjithë ditën të rrim të çojmë dhe të sjellim fëmijët në shkollë. E mira është para dite. Varet nga kushtet që ka shkolla, kështu që. Tashi e mirë nuk është, po është nga nevoja që s'ka klasa. Orari, domethënë, sepse do ngrihesh, po e ke mbas ditë do ngrihesh çik vonë. Sa të ashtu, atë nuk është. Çdo gjë është ka të kohën e vet, ka rajin e vet, atë. Këto janë kushtet. Në disa gjimnaze janë konstatuar mungesa të disa teksteve shkollore. Vetëm letërsia mungon. Unë vej këtë vetën vetë dytë. Jeni bajisur me të gjitha lëndët mësimor? Po, të vetëm të lëndë që në mungojnë janë gju, uave dhe letërsia. Për se mungojnë, keni marrë një shpjegim? Jo, ne në kanë vënë shpjegimin që nuk kanë arritur akoma në dyqanet e shkollës. Jo, gjitha mungojnë katër lëndë. Gjatë këtij viti mësimor, Ministria e Arsimit ka ndërmarrë një sër nismash, siç është ndalimi i celularëve, si dhe mbyllja e klasave kolektive, si dhe transferimin e nxënësve në klasat përkatëse në shkollat më të afërta.